Arkitektët italian kanë zbuluar planet për një qytet ultramodern pluskues në formë breshke, i cili do të kushtojë plot gati 8 miliard euro për të ndërtuar. Koncepti për qytetin e quajtur Pangeos parashikon që gjithçka aty të funksionojë përmes energjisë së siguruar nga panelet diellore. Në të do të ketë hotele, qendra tregtare dhe parqe. Qyteti lundrues parashikohet të presë 60.000 banor, por edhe një pistë për uljen e avionëve dhe të helikopterëve. Qyteti projektuar nga studio italiane Lazzarini është parashikuar të jetë 548 metra i gjatë dhe 609 metra i gjerë. Sipas arkitektëve do të duhen 8 vite për të përfunduar ndërtimin e tij dhe nëse realizohet do të ishte qyteti më i madh lundrues në botë. Projektuesit thonë se ky mjet, kaq i madh lundrues, ka nevojë edhe për porte gjigande për t'u ankoruar. Në prezantimin e studios projektuese thuhet se duhet një port aq i madh sa për të lejuar këtë strukturë të jashtëzakonshme të dalë në det. Lazzarini thotë se emri vjen nga Pangea, superkontinenti që ka ekzistuar miliona vite më parë. Kompania italiane thotë se ka nisur një thirrje për të gjetur investitor, duke ofruar apartamente dhe vila në qytetin Breshk. Momentalisht, njerëzit mund të blejnë hapësirën virtuale në qytet, dhe nëse projekti do të realizohet, ajo konvertohet në hapësirë reale.